Ovo. Давай тут. Pranë gjatë natës, policia e Kosovës ka marrë informata që aktivistë të Partisë Radikale Serbisë ka vendosur disa postera në disa lokacione në Llathnasell. Policia ka dalë vend ngjarjes dhe në rrugë operative dhe timore, do thotë ka rritë me kurtu se prej kujt janë vendosur këto postera. Kemë bërë një mbastitje me urdhër prokurorit në shtëpinë e kryetarit të kësaj partie dhe pas kontrollit që është bërë, i njëjti ka pranuar se këto materiale që kanë të bëjnë me zgjedhjet e Serbisë janë një numër i tyre në zyrën që gjendet këtu në Graçanicë. Me urdhër prokurorit prapë kemi bërë mbastitje dhe siç e keni pa dhe ju kemi gjetur edhe materialet të cilat janë konfiskuar. Gospodine, da li možete na srpskom jeziku da nam kažete šta se ovo desilo? Hvala. Što je? Na osnovu informacija koje je policija dobila da u Lapnom selu su postojale izlepljene plakate Srpske radikalne stranke, izvršen je pretres kuće predsjednika Opštinskog odbora radikalne stranke Dragutina Perića u Preocu. Tom prilikom nije pronađeno kod njegove kuće nikakav dokazni materijal, ali je prilikom pretresa on priznao da u kancelariji koja se nalazi u Gračanici postoji materijal koji se propagira za predstojeće izbore, srpske izbore. Što se tiče opštinskog odbora Srpske radikalne stranke, nema dileme da izbegava da uzme učešće u tim izborima, jer dali smo članove biračkih odbora što u stalnom, što u proširenom sastavu i mi kao stranka i simpatizeri Srpske radikalne stranke nemaju nameru da ne izađu 6. maja na izbore. I pored toga što, eto, poslali su ROSU, prvo su 20-ak i nešto policajaca okupirali dvorište i kuću u selu Preocu, tražili su izborni materijal.